totale me parimet dhe bazën e marrëveshjes McAllister Plus. Ndaj, duke ju falendëruar nga zemra me mirënjohjen më të thellë, me privilegjin e madh që më dhat mundësinë të jem bashkë me ju në kryet kësaj betaje për zgjedhjet lira të ndeshme, gjithçka ka ndryshuar. E pamenduashmja e 3 muajve më parë, sot është realitet. Nesër nisim përgatitjet për t'ju dhënë shqiptarëve zgjedhjet e lira të ndeshme. Dhe për të nisur së bashku rrugën drejt një Shqiprie ku gjithçka do të ndryshoj, asgjë nuk do të jetë si më parë, bazuar vetëm mbi vullnetin, qendresën dhe bashkimin tuaj. Zoti ju bekoft, ju dhe familjet tuaja, Zoti bekoft qytetarët shqiptar, Zoti e bekoft Shqiprinë, flamurin tokomtar dhe komin shqiptar. You got